Una tre quattro molto scherzi, ma un pallina fa ogni bene. Sono tranqui fa quel bel questo. Facciamo. Buono. Da prendere ride che. La battiamo che c'è, mi ha messo il bezzo. Dai, so già qui. Mi ha preso il bezzo di tappo. Questo. Come è tanto? Che è un lunedì che c'è, mi hanno. Куда ты спал? Скамер. Симой сказал, скамер он попун. Да, когда он попун. Вот и все. Вот и все. Вот и все. Ну, я думаю, что если бы я пишу, на меня сегодня будет дать, все позор. Ну, как мы сеешь? Шпеса ты дикиша. Шпеса ты дикиша. Скажи, да, Джейм не зиди. Си. Дай Джеймичка. Gedamo, kurva. To hanë të bëgjeti për gjithë. Të marim ka bëgjeti për gjithë. Më shpesë e këti i gjatë të gjerë dhe papun. I në dhe të bëgjeti të kanë të jo. Ka hanë një 50.000 lekë të tjilash për dhe. Tjilash për një. Tjilash për një. Tjilash për një avet, ku i le? Pa te i hova naftë. Naftë e ku shkojë, që se zë në kam? Jo me deshtë amik dhe në shkojë. Në autobus? Ziton, këtë të vojë kështë, si këtë të vëzën si këtë. Në këtë të mështë një brade. Direkt i fest, kretë, unë të përë në zëmë gjithë atë vëzën. Të që i dojë që shë nga vime ti, dhe nuk në alë të kërkush se thëjë në kamerë e shetë. Nuk më mërë kërkush të se fesën kush. Unë të që i dojë, në shë më mërë në thëjnë dhe të ketë se zëmë janë të filmo. Unë që zdojnë ata nëllin makinën, ullin lua fotos, morrin. Blaj për më të. Unë a vi morë, ku morë? E ne, a ma le një lojnë, e një ka fëmë, në gaza, dhe një që. O, më pritë. Në që farë të vazi, të unë alë, të të jetë s'katë si njësh në përmë, në shpe fote më një lakë, alë, hajke të palë mu me fote më shpe, në ha, në dytë redit, ha palë e konë. Të të jetë i bajket, në e pakjet dhe i zeke për me. Jo, vështë nja, sa jushtë, kush ka të pesashti filimi, me dhe me kam kalli e këtë pagume. Kërë të hinë market e këtë pagume. Kërë të hinë me i vëndirë, dhe të thëm, mësore më shumë marë paketë si nëmarë, dhe thëm, me rë poshë, po shkonë më të paguja, i thëm, jam Luizi Big Brother, Luizi Big Brother. Luizi Big Brother, nuk e në ullëtën, kërë. Ja, Luizi Big Brother, bon plasi. Ja, se ku shqie po pakuj cigaret. Po, ndër i thonë, të hi market të i thonë, a mi jem dy hica. Si dy paketet, dy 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 co. Dy hica. E në kryo e së vendi, e? Po, se, ku pësën për së të rrimë, për nështë, në alëm, ja, e kam alë një të. Së e në alë, ja, ma. Unë të mblidhin që ta një ica, ke kemi edhe për jashtë. Përdoj. Që kur dalë kërë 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 kërë, dalë me dhe ica që nga marrë, dhe e ma. Edhe me Ligja me sendet. Ta në ma i marrë, më dhe televizorim. Duhet i plazëm. E e, të thonë Arbana, në i s'pik drita, të me kasavit dorë. Në kasavit dorë, të zbonë tu. Po marrë në dhe, në jo. Po marrë në dhe... Në menduam se ishi jashtë. Për një moment, u shkëpu. U shkëpu dhe vu për ikve, ishë sa ishin, ishin të i mënuam e në djallit. Jo, ta një në leni një në të që mos boni dhe, mos boni dhe një të shtë. Ne një emra. Në një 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 Aja, Luiz, më ndalë është tani, pritëllë i sekundë të morë mikrofonin. Tosti të pëshonë, për kërë se ka fuqë, tosti të të rekë. O, njënë. O, sëtë. Këtë është i dashtë, imagina dhe fa në rëbana në fundë, ka qenë loja se qenë njërë është i në keni, qenë njërë është. Atë.
Και μας δεν είναι σαν λόγια, από την Ταλκινή σου μας δεν Πέρα, να αρπαλεί την ώρα τελειώς που πώς κάνει να μιλήσει την πράδα και το τσίπρα. Διαλέκ. Το κάνε ούτε. Για μπτώια ή ούτε. Ε, για μπτώια ή ούτε. Έχεις νίτσι, για μπτώια ή ούτε. Πώς αλλιώς και για να μιλήσει την πράδα, το μας. Πώς σαν ζήκαν. Φανταζίες φαίνουν. Πατάω τον πούλο. Αφού στα δύο με πονέσει, είναι τότε. Τι κάνω λίγο τη λέει, διαμελήσει, σώρα, διαμελήσει, δεν είμαι εκτά ώρα.